Do të për... Je lutem të djem. Le po deshe ama. Ja, të lutem. Se kështu është bërë tani, do të I shkreti George Washingtoni besoi që në këto momente duhet të jetë duke rrokullisur në atje lart se po vret mendjen ç'pun ka George Washingtoni në gojën tuaj dhe për çfarë. Por po nis në mungesë të koleges Evis Kushi këtu dhe nuk po mbroj Evisin, por në kushtet e Evisit jam gjendur vetë para disa kohësh lidhur me këto historitë e këtyre sulmeve për plagjarizëm, të cilët në vendin ku unë dhe ti kemi studiuar janë bërë çështje të mëdha politike. Në Rumani kryeministra janë dashur të japin dorëheqje apo të kenë qenë objekt i këtyre sulmeve. Por ajo që duhet të them nisur nga eksperjenca ime dhe ja sugjeroj kujdo që akuzohet për këto, sapo më kanë akuzuar për një çështje të tillë, jam drejtuar institucionit të vetëm që ka të drejtë ta verifikoj. Ne ende në Shqipëri për fat keq nuk e kemi një institucion të tillë, pra një institucion të pavarur, një këshill e quaj në vendin ku kemi studiuar së bashku, i cili verifikon. Edhe për rastin që ju thoni, është një abuzim, një karagjozi, dhe po ju referove një karagjozi, do thua është karagjozliqe, thot popull. Nuk ekziston fare ajo që e keni akuzuar. Tani, po unë nuk kam pasur dyshim që në Shqipëri edhe papën e Romës ta marrësh dhe ta vendosësh në një pozicion, pa dyshim që të dalin njëri nga ju apo Luli dhe Mona, Meta dhe Saliu dhe do të akuzojnë. Por Shqipja ka edhe një fjalë bukur, ti vish anash e viskushit, ti dhe kushdo tjetër, sepse është një zonjë e nderuar dhe një profesoresh e nderuar, e cila punimin e doktoraturës e ka punuar gjatë qëndrimit në një prej universiteteve më të mira në Britaninë e Madhe, dhe sikurse plot e plot kolegë tjerë këtu, dhe përsëri po shkoj tek me që mu dha mundësia sot se s'kam pasur mundësi, unë kam bërë doktoraturën në një prej universiteteve për mua më i miri në Rumani, për reformimin e sistemit vendimarrjes në Bashkimin Evropian. Këtu e 10 vite më parë kam thënë që ky sistem vendimarrjes së Bashkimit Evropian duhet ndryshuar se po e çon Bashkimin Evropian kolaps. Historia ka treguar që pas kam pasur drejt këtu e 12 vjet përpara, më falni, kur ka filluar tema e diplomës. Kaq është pastaj sen politik se tema të tilla, dikush mund të thotë po jo, po se ke shiko se kjo nuk e ke jam dakord se kur e ka thënë Sarkozia këtë apo dhe tjetra, po shkoj tek ligji, ndjes I nderuar kryetar që u spostova për t'i dhënë përgjigje. E kërkova fjalën sot sepse ky është një nga ato ligje që tregon që Ilir Metës në krye të presidencës ja ka zënë sytë të qenurit në opozit dhe nuk di fare më të dalloj se çfarë janë ligjet që ne I çojmë, por vetëm abuzon, gënjen, shpif, hedh balt një lloj si Basha. Të dy. Meta, Basha, Basha, Meta, të dy bashk, bëjnë të njëjtën punë gjithë ditën. Tani, ky ligj që kemi përpara, e para, është kusht për fillimin e bisedimeve për antarësi. Kusht. Kusht nuk e di nga historia e Bashkimit Evropian. Le ta mësoj edhe ju nëse doni, që Europa e Bashkuar nuk është Europa e shteteve, po është Europa e rajoneve. Koncepti I shtetit kombëtar në Bashkimin Evropian është një prej koncepteve I cili ka rënë sepse vendet kanë pranuar të transferoj një pjesë të sovranitetit tyre kombëtar tek vendimarrja e Bashkimit Evropian, tek institucionet. Tek ajo triologjia e tre institucioneve, Komisioni, Këshilli dhe Parlamenti nuk po fus dhe Ombudsmanin apo Gjykatën Evropiane, që bëhen pesë. Dhe në këtë kontekst, ne kemi qenë dhe mbetemi të detyruar që të miratonim një legjislacion për rajonet.
sepse nuk marrim qoftë 100 darë nga fondet e IP-s, nëse nuk bënim këtë hap të rëndësishëm. Dhe presidenti, me paturpsin që e karakterizon, që e ka kthyer në model të respektimit të institucionit që përfaqëson, me doli dhe tha, këta po ndryshojnë ligjin për ndarjen administrative territoriale në Republikën e Shqipërisë. Unë nuk di të zëri sytë e zeza kaq rënd që mos kuptosh që ky ligj nuk ka fare me ndarjen administrative territoriale, po ka të bëjë me një mirë organizim në nivel rajonesh. Se tre qarqe me njëra tjetrën lidhen me rrugë, lidhen me lumenjtha beqa, lidhen me hekurudha. Dhe padyshim që duhet fillojmë të mendojmë në zhvillimin rajonal si një domosdoshmëri. Dhe rajoni ynë juglindor është i detyruar të punojë me rajonin veri perëndimor të Greqisë. Rajoni ynë veri lindor duhet punojë me Prizrenin apo zonat e tjera të Kosovës me shpresën që Kosova të eci njëkohësisht në procesin rëndësishëm të integrimit dhe të përfitojmë nga fondet e përbashkëta. Ky është ligji që Ilir Meta e ka kthyer. Dhe në përgjigje të edhe të duke e thelluar atë që tha Ilir Beqa, të cilën doja ta nënvizoja. Unë nuk di. Njëri me koeficient normal të inteligjencës të thot respektoni 5 qershorin dhe hapni listat. Tani ne këtu kemi qenë. 5 qershorin e kemi bërë, kemi votuar me 23 korrik. Zoti Ilir Meta dhe Zoti Lulzim Basha. Marrveshja 5 qershorit është votuar Kuvendin e Shqipërisë në datë 23 korrik dhe ka hyrë në fuqi. Menjëherë, me sa mbaj mend, është firmosur nga Presidenti i Republikës on 29 on 30 korrik. Dekreti për hyrjen në fuqi të kodit zgjedhor për atë marrveshje. Fjalë për fjalë, siç e ka dëshiruar Meta dhe Basha. Basha dhe Meta. Kemi rënë dakord. Ne kemi pranuar që të jem korrekt me ju, gjithçka kërkoi Meta dhe Basha. Gjithçka. Në marrveshje pesëqishore dhe kjo është votuar është në fuqi. Mbi bazën e asaj marrveshje, javës tjetër zgjedhim anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me një kompozim të ri siç e donte Meta Basha. Siç e donin ata dy. Dhe e fundit me këtë demokratikën e re. Demokratikja, lëvizja demokratike, që unë shpresoj që t'i kthej dignitetin demokratëve. E kam me sinqeritet. Besoj që demokratët pas transferimit pronësisë së partisë te Kollovari në kryet partisë demokratike, mendoj që demokratët mund gjenë një stretë re ku s'është as pak e vërtet zoti Murizi, që listat në formën e propozuar nuk kanë garë, kanë një super garë brënda, dhe nga i pari ke i fundit janë garë me njëri tjetrin, dhe tjenit sigurt, që kjo qasje e re në sistemin zgjedhor shqiptar do të prodhoj ndryshime të rëndësishme të përfaqësimit politik të secilës parti. Por, nuk duhet ju duhet kuptoni dhe ua them dhe do vazhdoj t'ua them dhe do insistoj t'ua them, sistemet zgjedhore duhet marrin konsiderat edhe rolin e pazëvendësueshëm që luajnë partitë politike në formësimin e demokracisë. Nuk ka gjetur ende bota një sistem tjetër që të mos garojnë partitë politike. Unë nuk di. Nëse mund të më thoni që ka një sistem në botë që nuk garohet me parti politike, por garohet me një grup listesh që bëhen ca bashkë edhe formësojnë, pa dyshim këtë e kemi, dhe këtë e kemi mundësuar. Por, unë kam besim që demokratikja e re e Murizit do të arri të tregoj që është më demokratike se demokratikja që la Saliu dhe ja trashgoj Lulzimit, por për këtë, spari duhet garoni, dhe këtë tha me drejt kolegja imi Spiropali, nuk ju provokoj as pak, tha, në fundit, ju me demokratikën e re nuk keni garuar në njerë. Garoni me demokratikën e re dhe jam shumë i sigurt që si është katandisur demokratikja e vjetër, mund të keni shansit vini prapë në kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit.